Mbi 14.000 persona janë prekur nga gripi dhe infeksionet e tjera respiratore vetëm këtë javë. Instituti i Shëndetit Publik raporton për rritje të sëmundshmërisë në popullat nga bashkëqarkullimi i virozave, gripit dhe nën variantave të COVID-19-s. Drejtoresha e këtij institucioni, Eugena Tomini, thotë se piku i infektimeve nga gripi dhe nën tipet e tij ende nuk është arritur. Aktualisht, popullata shqiptare, por dhe në rajone dhe në Europë, bashkëqarkullimi i COVID-it me gripin është prezent. Gripi është me disa nën variante, është varianti AH1, jashtë quajtur i pandemik, AH3 dhe nën tipi B. Dhe ndërkohë kjo bashkë ekzistence disa viruseve të gripit, sigurisht dhe COVID-19 e rëndon pak situatën e infeksioneve respiratore. Por nuk mund të bëhet një dallim individual nga vetë pacientët, nëse janë me grip apo janë me COVID. Ai tamponi nazofaringeal i cili merret, qoftë tamponi COVID-it për COVID apo për grip, bën diferencën. Ashtu si në Europë dhe në Shqipëri, gripi po dominon ndaj nën variantave të Omikron. 5% e testimeve të kryera rezultojnë pozitiv me koronavirus, ndërsa mbi 40% janë me grip. Epidemiologja Tomini thot se këtë periudhë gripi ka prekur të gjitha moshat dhe po qarkullon në të gjithë vendin. Sipas ekspertëve, edhe gripi ashtu si COVID-19 mund të shkaktoj forma të rënda dhe humbje jete, ndaj bën thirrje për kujdes. Që gripi ashtu si kundër dhe COVID-i e kemi theksuar dhe gjatë periudhës së COVID-19, shkakton vdekje. Nuk është vetëm COVID-i, po edhe gripi ka agresivitetet e tij me forma të rënduara, me infeksione sekondare të mbivendosura, të cilat e rëndojnë situatën klinike, prandaj ndërgjegjësimi i popullatës është për të mos neglizhuar asnjë shenjë klinike. Instituti i Shëndetit Publik ende nuk ka sinjale për praninë e nën variantit Kraken të Omikron apo edhe mutacioneve të tjera që kanë rënduar situatën në Kinë. Megjithatë, mjekët shqiptarë që punojnë në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës flasin për A2, për nevojën e aplikimit të masave shtesë ndaj qytetarëve që vijnë nga Kina, si dhe për vaksinën e adaptuar anti-Covid. Se nuk mund të vihet një rregull për gjithë, duhet bën testime të paktën, të atyre smundjeve që kanë, të atyre udhëtarëve që kanë origjinën nga Kina, për të ditur situatën reale, ashtu siç e bëri Italia, që bëri një studim në disa avion që vinin direkt nga Kina dhe dolën 50% infektuar me variantin e rritë omikronit. Po, vaksinat bivalente janë të predispozuara të mbrojnë edhe ndaj B2-shit, që është në fakt prindi i krakenit. Do thotë nëse ata e marrin këtë variant, këtë vaksin bivalente, kanë një frekuencë të lartë që të mundet të mbrohen. Ndryshe nga shumë vende në Europë që kanë kthyer testimet për COVID ndaj udhëtarve që vinë nga Kina, Komiteti Ekspertëve në Shqipëri nuk ka vendosur kufizime. Ndërkohë që lëvizjet me Kinën pritet të rriten për shkak të vitit të ri kinez në fillim të muajit të shkurtë.